Këshilli Sigurimit i Organizatës së Kombeve të Bashkuara mund ta konsideroj miratimin e një deklarate ku u bëhet thirrje Kosovës dhe Serbisë të përmbahen nga veprimet e njanshme dhe që mosmarrveshje të zgjidhen përmes dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Kjo është përmendur në raportin e organizatës që operon në kuadër të OKB-s Security Council Report, ku pritet të diskutohet për Kosovën këtë muaj. Prioritetet të këshillit janë ruajtja e stabilitetit në Kosovë dhe promovimi dhe përshkallëzimit të tensioneve në veri. Ai do të vazhdojë të monitorojë përpjekjet diplomatike për avancimin e dialogut Beograd-Prishtinë dhe çdo përpjekje drejt arritjes së një marrëveshjeje përfundimtare ligjërisht të detyrueshme për Kosovën. Për këtë qëllim, këshilli mund të shqyrtojë miratimin e një deklarate presidenciale që u bën thirrje të gjitha palëve të përmbahen nga veprimet e njëanshme dhe të zgjidhin çështjet e pasqyrshme lidhura përmes dialogut të lehtësuar nga BE-a. Mëtej, në dokument përshkruan zhvillimet e muajve të fundit rreth verit, si dhe përpjekjet pa rezultat të Bashkimit Evropian për të shtyrë palët drejt zbatimit të marrëveshjes bazë dhe aneksit të orit. Theksohet edhe dështimi palëve për gjetjen e një zgjidhjeje sa i përket zbatimit të rregullorës së Bankës Qendrore në mesin e komunitetit serb, e cila ndalon përdorimin e dinarit si mjet pagese me para të gatshme. Pas dështimit të negociatave, policia e Kosovës kreu disa operacione që synonin objektet bankare në veri të Kosovës. Më 20 maj ata mbyllën dhe konfiskuan 6 zyra të bankës së kursimeve postare serbe në 4 komunat veriore, duke pretenduar përmes një deklarate për shtyp se këto institucione kishin operuar ilegalisht dhe se veprimet ishin ndërmarrë për vendosjen e rendit dhe ligjit. Të nesërmën BE-ja e përshkroi operacionin si përshkallëzues dhe tha se bie në kundërshtim me frymën e normalizimit. Megjithëse antarët e këshillit janë unik në mbështetjen e dialogut të lehtësuar nga BE-ja për të krijuar kushte për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, raporti konfirmon dallimet e thella midis antarëve të përhershëm sa i përket Kosovës. Aty përmendet edhe njohja kontestuar e njërit prej shteteve antare të OKB-s, Sierra Leones, që njëherë e kishte njohur e më pas e kishte tërhequr njohjen për Kosovën. Çështja modifikimit të mandatit të UNMIK-ut me synimin e largimit të tij nga Kosova është një tjetër pikë që ndan antarët e Këshillit. Derisa SBA-ja ka qenë avokuesi më i zëshëm për rishikimin e operacioneve të UNMIK-ut dhe përfundimin e misionit, Rusia ka kundërshtuar çdo ndryshim të mandatit të UNMIK-ut.